Nisma thurje dorëzoi të premte në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për të zhvilluar referendum në mënyrë që të ndryshohet sistemi zgjedhor në Shqipëri. Endri Shabani deklaroi përpara medjave se sistemi zgjedhor është i kalbur që pas ndryshimeve të vitit 2008 dhe kërkohet aplikimi I një sistemi zgjedhor proporcional me 4 ose më pak zona zgjedhore, duke respektuar ndarjen politike dhe ekonomike të rajoneve në Shqipëri. Brenda 20 ditësh KQZ-ja është detyruar që të na pajisë me fletët tip dhe nga ky moment ne do fillojmë mbledhjen e firmave në gjithë Shqipërinë. Nesër në orën 11 jemi në Durrës të dalë nga dalë në çdo qytet Shqipërisë për të folur me votuesin e thjeshtë, me ata të cilët në fakt duhet kanë sovranitetin. Formula e shpërndarjes së mandateve, thon përfaqësuesi Nismës thurje duhet të ndryshojë e për këtë gjë duhet të pyeten qytetarët në referendum.